Banorët e Shkozetit janë ndër më të paintegruarit në jetën e qytetit të Durrësit. Prej 20 vjetësh një komunitet për mira banorësh i mbërritur në Shkozet me shpresën e një jete më të mirë, vijon të përballet me problemet e mprehta sociale dhe higjienike. Kanalet kulluese që kalojnë përmes kësaj zone janë shndërruar prej vitesh në një kërcënim për ta. Në stinën e nxehtë më shqetësuese se janë problemet higjienike dhe mjedisore, ndërsa në muajt e reshjeve rreziku i përmbytjeve është gjithnjë i pranishëm. Shtretrit e këtyre kanaleve janë shnërruar në kosha dhe përhedhin me durinave, duke krijuar kështu një kërcënim të dyfisht, si për mjedisin, ashtu edhe për përmbytjet. Nga ana tjetër, këtu bashkia e Durrësit nuk ka vendosur kosha për depozitimin e mbetjeve. Banorët shprehen të indinjuar ndaj këtij realiteti pas zgjidhjes në horizont. Po paguajnë, po ne hedhim plerat e hedhim aty. Diku aty gjithë të zonës, te ja, i mbledhim e hedhim aty. Sepse mungojnë koshat. Mungojnë koshat e plerave. Ata vijnë sta për marrë votat edhe nuk bëjnë asnjë gjë fare. Para dy vjetësh erdhi Vangjushi, tha do ta mbulojmë kanalin, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Asnjë gjë fare, asnjë gjë. Sidomos beharit, neve nuk i hapim dot dritaret nga pisliku, nga ajo, si hapim dot fare. Problem të madhe kemi. Ka nevojë për komente, shif venin edhe dhvoj këvendin. Për i ca vitesh banorë në Shkozet? 20 vjetë. E njëta gjëndje është, sot e 20 vjetë. As vinë t'i pastrojnë, as vinë të mbledhin plerat e kështu jashtë, shif e shkruj. Është shumë për të lënë për dëshiruar, normal. Ne i paguim taksa gjitha dhe as një pastrim, as i gjë. Se ku shkojnë këto lekët tona, i zot e dinë. Jemi punëtore, punojmë, marrim një rrogë minimale dhe i paguajmë gjithë taksat, dritat, ujti. Gjitha nuk e di pse. Shteti duhet vejë dorë se mirë nuk është. Ka vetëm smulliqe, vetëm pislliqe, na rujt Zoti fëmit, se vetëm smunje sjellin këto, asgjë tjetër. Bashkia rradh parë duhet vejë dorë herë. Është më së rëndësishme, bashkia e ka në dorë. Ata vijojnë të mbeten banorë të paintegruar të Durrësit, pavarësisht se bashkia i arkton takset e tyre të ndriçimit, të gjelbërimit, pastrimit dhe të infrastrukturës.